me ndërhyrjen e tij mund të japin vulën Luzimbash. Çfarë do bëjnë opozita se mos shpallim kapitullimin? Yeah. E para se do ta themi këtë se unë shpresoj shumë se venimi do të jetë i duri. Po, po ne sa nuk e dim, hajde të diskutojmë të dyja mundësi që janë. Po marrim të se nuk është thënë se edhe herët i majit pak të nësi arkivit që opozita ka pasat të këtë mundësi, edhe në qëse do të marrin vullin. Së parit e opozita nuk do të njojnë ma fara sistemin. As sistemin e drejtësis, as parlamentin, as qeverin. Pra, i linë drejta për mos bindje radikale civile. Së parit duke thirrur një protest mbar kombëtare, duke e xhirr lidhjen e opozitës me pahir ose me dëshirë. Zoti do ka një konsultuar me Fostenburg fare. Ne konsultuar me Latat për këtë strategji të re. Po diskutim, kjo është mendimi im, nuk është se është nuk është konsultas, nuk e di fare. Para si deklaratë zyrtare në rithemelimi për këtë gjë. Nuk flas në emër të rithemelimit. Un flas personalisht, edhe si kujtaja e Partisë Demokristiane, por edhe si një politikan aktiv në këto 30 vite, si themelues i Partisë Demokratike. Kjo është mendimi im që unë po e bëj si është e vetme rrugë. Kjo është shumë ekstreme. Si e gjykojnë, pa diskutim se është shumë ekstreme. Kjo është për mua e vetme rrugë. Pra, në qoftë se gjykata do të vendosin sot që vulet i kalojnë Luzimbash, Sali Berisha nuk do ta njohin më shtetin fare, këtë shtet shqiptar që ne kemi sot nën thunën e Tiranës. As ky sistem drejtësie që e marr lidhjen e opozitës të dënuar politikisht pa akuzë dhe pa marrë asnjë ndihmë. Po sjell kjo opozitën pushtet, kjo rrugë? Po po diskutojmë. Kjo rrugë duket sikur po diskutojmë. Kjo rrugë largon e largon me fund të mëshëm. Si e largon? E largon e diamën me fund të mëshëm. Po si e largon ashtu si e largonin në revolucionin dhe mosbinjen civile. Pra e largon me turp duke e detyruar atë që të largohet. Jo me dëshirë. Pra, e vetëm jam nërë kjo është. Ka një vit, po s'kemi parlament. E vetëm jam nërë kjo është. Pra, ashtë do të ketë parlament ma, se e dim se s'fari bënë parlamentit të do. E provuan dhe pasaj bënë pakt. Jo, ma jo, po shumë mirë bënë pakt të do. Po bënë pakt me një njëri që s'man as pakt të do. Kjo është fundi. Pra, e dytëruan. Si shte pjesë e paktit që ja i do jetë e vullër në gjukatë. Nuk ishte protest radikale. Pra, do tjetë protest radikale grupit parlamentar se s'ka rrug tjetër. Për jetë a vdekje, se nuk mund të shpallet kapitullimi. Zoti Ndoka, me këtë që ju thoni, dini të nuk kuptoni se ku pjesë e paktit paska qenë dhënia e vulës rithemelimit, dhe zoti Rama nuk po zbaton që nga Besprem dhe ai paktin, dhe i bje që këta të kalojnë, se kjo është logika që të qonë. Unë për me thamë për komisionet e dimore, sa pra te u vendos. Pra, vendos pa, të komisionin zjedoru, vendos për... Pa, diskutim, në nënkuptohen më dhe këtë, se s'ka si zotë kjesin, politik janë edhe këto. Pra, në nënkuptohen që ai budalegu i ti, për me e mëj peng vullin e Partisë Demokratike, slirohet nga mëndësia ti dhe e bën edhe këtë hapë. Nuk është pazar kjo. Kjo është një logjikë që njëri i thrit mendjes, logjikës politike dhe thotë, oke, e ka majtë dhe i këtë për këtë dëshlirot. Edhe kjo është në nënkuptuar, se nësë kemi nevojë mi thënë pazar, kjo nuk është pazar.